nuk e qenë asë njerë pop culture me kaqë ngjyra. Asë njerë ka qenë me kaqë, ne shquhemi si studio me shumë ngjyra, pavarësisht se është diçka e bardhë dhe kemi këto koltuqet. Personaliteti Kelvin ngjyra. Të thuaj ti. Nga ana tjetër, na është bashkuar sot një personazh shumë i lezetshëm, ajo pikturon në formën më të çuditshme të mundshme, quhet Stella, ne kemi shumë qejf. Edhe sigurisht do e ftonim sot në studio, kemi tre piktura sot që kanë ndryshuar, po ta vini re, nuk është e njëjta, po ka ardhur Stella këtu me ne, kështu që ne jemi shumë gati të flasim sot për gjithçka që ti bën. Kënaqësia është ime. Stella, po më tregoje që këta janë pikturat praktikisht më të vogla që ti. Kto janë nga pikturat që janë për masa mesatare, që mund të përshtaten në ambientet e shtëpive në Shqipëri. Ndërkohë që punoj dhe me përmasa më të mëdha, po këto ishin më lehtë të transportuash për personat. E vërtetë është, sepse ju ke dini, nuk e imagjinoni dot ç'kemi hequr për t'i transportuar këto. Nuk i zinte ashensori. Jo, ashensori nuk i nxit, por në momentin që unë u them njerëz dhe përmasat e kanë pak të vështirë konceptin e dimensioneve. Kjo është e vërtetë se kur më the një gjysëm me dy, thash ok, një gjë e hollë dhe e gjatë. Jo. Nuk e mendova se ishte një gjë shumë e gjerë dhe e gjatë. Por që edhe këto kanë atë japin atë impakt më mirë se sa pikturat e vogla. Jo më kotën punoj në përmasa të mëdha, sepse më duket sikur jam më lirshme. Jo më duket, po jam më lirshme dhe nuk ka kufi. Ndërkohë që në ato pikturat e vogla më kufizojnë idenë, asnjëherë nuk transmetohet ajo që unë dua të transmetoj tamam. Po kur shumë fatet të specifikojmë faktin që jo më kotë si të duhen piktura shumë të mëdha, jo vetëm për të mbushur egon tënde prej piktoreje, po nga ana tjetër se pikturon me trup. Ti shtrihesh e tëra dhe bën gjëra aty. Domethënë unë dua të di gjithçka. Okej, nisim me këtë pikturën e parë që kemi këtu. Stella, tani këtu unë shoh ca silueta. Po. Unë dua të di se si janë pikturuar me trup ato silueta. Pjesa e siluetave është punuar me gishta. Okay. Por është pjesa e fundit, faza e fundit. Fillimisht merret pëlhura, në të cilën pikturohet, ndërkohë që piktorët e tjerë i marrin të instaluara në dras, unë nuk e marr të instaluar në dras, thjesht marr pëlhurën të cilën e shtrin në dysheme dhe aty unë punoj me bojrat. Hed dorën e parë të ngjyrave dhe sigurisht me trup unë i shpërndaj dhe bëj që të ndërveprojnë si dua unë. Pra ti ke një kontroll fantastik të trupit tënd? Po, kjo gjë ka ardhur si rjedhoje një pune 9-vjeçare dhe eksperimenteve të vazhdueshme. Sigurisht që në fillim unë nuk e dija se si mund t'i bëja këto efekte derisa e gjeta veten mirë me trupin. Gjithçka ka ardhur natyrshëm, nuk është se ka qenë diçka e menduar më përpara se si unë do ta bëja. Pasi jepet faza e parë, e shikoj i lë të thahen, lë në dysheme të palëvizur dhe bojrat pastaj sigurisht që unë ju jap ato orientimet si duhen, por që kur thahen ato ndërveproj me njëra tjetrën. E shikoj se si janë dhe pastaj filloj me fazën e dytë, të tretë, unë e di se çfarë do të bëj dhe cili do jetë rezultati final, por që jo gjithmonë del ashtu si unë dua. Gjatë rrugës mund të surprizoj për shembull. Po, mund të dali dhe më mirë. Në fund fare, kjo pikturë titullohet Ti e universim dhe jo më kot kam bërë fytyrën. Si galaksi. Po, si galaksi. Dhe fytyra plus dhe siluete një personi. Që është e hotja? Tani unë mundohem të bëj siluetën time, përsa ko është për masa që pranon këtë gjë, pse jo, është diçka më e prekshme. Okay. Bukur shumë. Unë e di që ti do të bësh shumë pyetje. Po sa pyetje ka? Nuk ka problem, të kërkon nga marrë. Jo, vaksira, jam kurios të di e para, sepse në momentin e parë që unë dhe dojna po mendojnë të tëftonin, edhe ishim shumë të knaqë që ti do vije kur te po. Në arrivë me nduan, donin shumë që ti të bëjnë performance live në studio, vase morën vesh që ti i bën të tëra gjërat live në studio, për të duhet të lahesh pastaj. Më duhet duqin. Kështu që normalisht, a nuk ka këton problem do njerë në lëkur boja? Bojrat jam isore, përsa ko unë nuk i mbaj shumë gjatë, dhe para se unë të punoj, unë vendos një shtres kremi në trup. Sigurisht nuk mbahet për kohën e gjatë, siç të thash, dhe lajnë kollaj. Jo, unë mundohem t'i marrë cilësinë që nuk më dëmtojnë dhe siç mund të shikoni, jam okay. Tani unë po bëj pyetje që i shkojnë ndërmend njerëzve që po na shohin nga shtëpia apo dikush thotë që dikush pikturon me trup. Kur pikturon, je zhveshur apo diçka minimaliste, boxer dhe top. Okay. A ke bërë një pikturë pa diçka minimaliste? Jo. Sa? Nuk është, do shta, nuk ndihem rehat ashtu. Ah, okay. Nuk ndihem rehat ashtu dhe dua diçka, domethënë. Kam përshtypjen se do të jetë edhe problematike për lëkurën. Domethënë, zona e gjoksit për shembull e vendosur me bojë. Ndoshta edhe për këtë, po, për këtë kam pak merak. E kam merak unë, por që ndihem dhe më rehat, më komode. Po, ndihem më komode sepse mund të ndodhi që të kem dhe njerëz aty.
Mund të kemë motrën, apo mund të vi dikush për xhirim, kështu që. Ti ndërkohë aty duke u. Po, do të thënë, më le të themi që kjo është bota ime. Piktura është bota ime. Ky është identiteti im. Është bukur se nuk dinë, ne i pamë që parë me Donja dhe përveç se u habitum nga përmasat e mëdha të pikturave, na pëlqen pafundësisht. Është vërtet shumë e vështirë ta konceptosh se si kjo gjë është bërë me trup. Se duket aq mirë organizuar, aq shumë e konceptuar, se duket sikur duhet patjetër vendosesh atë penetin për ta orientuar. Unë jam piktore autodidakte. A, ti nuk e bërë shkollë? Jo, nuk kam bërë shkollë për pikturë, unë profesion jam juriste dhe ekonomiste. Le të themi që rrugtimi im ka qenë shumë i gjatë, dhe asnjë gjë nuk është e menduar më përpara, gjithçka ka ardhur natyrshëm. E them këtë jo më kot, pasi unë kam nisur me përmasat e vogla, unë eksperimentoja në vazhdimësi. Nuk dija se cilat bojra të përdorja, i kam provuar të gjitha, akuarel, bojra vaj, rezin, e kam gjetur veten mirë me akrilikun. Dhe që të krijohet ky efekt, fillimisht unë nuk e dija se si mund ta bëja, thjesht vendosja bojrat, imbivendosja, wow. Trashësia e ndryshme, e shikoja se si vepronin, e shikoja që me penel nuk ma jepte atë efektin si duaj, përdorja spatulën, pastaj derisa përfundova me duart. Ose dhe si ka mundësi, që se kam përshtypjen se ti ke zbuluar pasionin tënd për ngjyrat, për pikturën shumë herët dhe nuk zgjedh të bësh një shkollë pikture? Më pëlqente, si çdo fëmijë më pëlqente, po mjaftoheshe me ato formatet A4 apo me faqet e murit të shtëpisë dhe boll. Sigurisht prindit e mi e kanë konstatuar këtë si çdo prind. Kanë tentuar të më çojnë në kurse pikture, por që unë nuk e kam pranuar sepse nuk më pëlqente, i thosha jo, nuk dua, mjaftoj me kaq. Okej, të dukej limituar. Po, sepse i shikoj ato peizazhet, gjithmonë fjala piktor mua më lidhej me peizazhe. Në çdo galeri që shkoja apo në çdo ekspozitë që shkoja, kishin goxha klasike dhe mua nuk më pëlqente ajo gjë. 9 vite më parë ishte një ditë e zakonshme ku unë vendosa që të merja telajon, të punoja në telajo. Pastaj natyrshëm erdhi dhe marrja e studios. Sepse fillova të bëja rëmuj në shtëpi duke eksperimentuar dhe mora një studio. Aty pastaj eksperimentim të vazhdueshëm, vite të tëra, dhe nga përmasat e vogla nuk e gjeja veten mirë dhe fitova sigurinë dhe punoja në përmasat të mëdha. Më tej, pjesa e ekspozimit tim në publikun shqiptar ka qenë pak e vështirë, le të themi, sepse edhe unë isha shumë paragjykuese për veten dhe duke dëgjuar dhe komentet e të tjerëve që thoshin se kjo duket, kjo fotografi apo kjo video duket pak si e çuditshme, do mendojnë njerëzit kush e di çfarë. Duket si provokuese, thua. Jo vetëm, po thoshin duket si sken krimi, sepse më shikonin të përlyer me bojra dhe në tokë. O zoti madh, sepse unë në studion time që kam pasur, e kisha komplet me bojra dhe kishe bojrat gjithandej në tokë që nuk i pastroja. Pa blem pikturën, mund duket sikur ne nuk dim ta vlerësojmë pikturën. Unë tani kam klientët e mi dhe jam shumë e lumtur për këtë gjë dhe përfitoj nga rasti për t'i falendëruar audiencën shqiptare sepse më ka pranuar mirë dhe unë në vazhdimësi po shes piktura. Nuk e prisja këtë gjë dhe sigurisht edhe tani që po flasim kur unë bëj një vepër arti nuk mendoj do shitet apo jo, sepse e di shumë mirë që do pranohet, pasi deri tani po kam pranuar shumë mirë. Kam qenë skeptike deri në momentin që unë vendosa para 3 vitesh që të publikoja punët e mia apo mënyrën se si unë pikturoja, fillimisht e nisa me dorën, pastaj me këmbën, pak këmbën, pak dorën derisa përfundova tek videot. Po, janë pranuar mirë. Wow. Kjo është shumë e bukur në fakt, po ajo që mua më vjen instinktive të pyes, është si mundet një piktor i vetë krijuar, self-made, të vendosë një çmim punës së tij? Është e vështirë vetë çmim për piktura, se kam vështirë për shkak kjo ka një çmim shumë të lartë për ty. Nuk e di nëse është shumë e vështirë, por ke dhe atë kënaqësinë shpirtërore që piktura ime të gjej një shtëpi. Kushdo që merr një vepër time, merr një pjesë time. Dhe mua më bëhet shumë qejfi dhe gëzohem që njerëzit pyesin për çmimin. Gjithsa më madhe kështu ndodh, pyesin për çmimin dhe kur unë jap një çmim, ato fillojnë dhe mbledhin lekët. Unë e di se si është ekonomia në Shqipëri, situata ekonomike në Shqipëri, dhe përpiqem që çmimet të jap të tilla që kushdo të mund ta blej. Normalisht ka dhe një nivel të caktuar pasi këtu ke shpenzime dhe në materiale, sepse për masat e mëdha duan më shumë materiale se të tjera, koha, por që mundohen që gjithkusht të mund ta blej. Sigurisht që jashtë ka një vlerë tjetër dhe jashtë i shes me një çmim të paktën 3 fish. Okej, konkretisht, kjo pikturë, çfarë vlere ka? Kjo pikturë ka vlerë 1000 euro. Okej. Ndërkohë jashtë të 3000 euro. Po, do të më pa frikë, po. Wow. Ndërkohë ti çfarë simulon ajo e zeza atje? Planet do jetë, po. Planet, po, për të krijuar efektin e galaksisë jam munduar këtu.
Si ke bërë ashtë rumullakët, me qarë ke bërë atë rumullakët? Gjithmonë e dorë. E bën kështu? Do me thënë, në momentin që unë kam punuar me pjesën e blues, që shikon aty, aty në qëndër unë jam munduar që, sepse është në dysheme dhe në dysheme është e niveluar mirë. Kam edhur pjesën e zezë. Pjesa e zezët është edhur me kujdes, që të kryoj se po i va shpjegoj. Jo, se po na intereson. Një vetë pjesa e zezë në mënyrë të tillë që të shpërndahet me kujdes, jo me nxitim. Sepse kryon bulë se ajo nësë është me... Me nxitim, ja, kam kryuar efektin floral aty, po ajo është kryuar me përplasje të dorës, e cila është mbushur me boj, dhe është përplasur dhe është kryuar ajo gjë. Gjithmonë varet nga gjendja ime emocionale, gjithmonë varet nga ajo që unë dua të transmetoj. Pjesa e kompozimit është shumë e rëndësishme, pjesa e përqesimit të pikturës për mua është shumë e rëndësishme, jo më kotë unë i shoqëroj me video. Aktualisht jam shumë e fokusuar të kjo pjesë që çdo pikturë të shoqërohet me një ekzibicion të vetin, pasi ka shumë rëndësi procesi dhe në fund fare produkti final është shoqëruar dhe me diçka më të prekshme. Okej, vërtet. Stela, ti ke hequr dorë nga profesioni jot parësor? Deri tani jo tërësisht, pasi le të themi që janë balanca si piktura dhe profesioni. Ajo më mban me këmbë në tokë, ndërkohë që piktura më lejon që të kem atë botën ti me pa limit. Qa shënjeti, Stella? Binjak. Se shumë, u keni muajnë të vajta një unë. Êshtë gjemë e sizën. Unë jam dhe një se një qershori jam, du më thënë, dita e fundi. Jemi disë binjakët e gaforës, ndoshta kjo pjesa ndrimtare gaforeve të ka bërë që të bësh të gjërat ka ishtë lezeqme. Ti është pjesë e lidur me një piktore që është binjak? Nuk e di. Ndoshta e frikshme. Mirë, fakt, zërë jam kurios të di, oke, kuptonë zëna fillën e punëve të tua, thua që gjithka ka njësur rasësisht, edhe ka qenë pasion dhe vazhdo në tjetë një pasion shumë i madhë. Por, duke të qarë që po ecën mirë, edhe jam i sigur që, jo vetëm që ti pikturon për qefin të më nga nga tjetër e këtërën e në biznes, që dhe në Instagram, ato video shesin shumë dhe njerëzit duan shumë t'i shohin. Tashmë ka një të shmim gjithë shka, shmimi nuk është dhe aq i lirë, po në fakt është i përballueshëm që ti the nga njerëzit e tjerë. Dua të di, ti si e mendon, po themi, pas 5 vitesh veten tënde? Pas 5 vitesh e pres veten që të kemi atelje time, një studio, një galeri, dhe gjithmonë duke synuar të krijoj art interaktiv. Unë duke pikturuar me ekzibicione, sigurisht të ketë audiencë dhe pse jo të ketë gjithë kohës dhe veprim dhe bashkëbisedim për të krijuar një gjë të përbashkët. Cila, unë jam kurioze të di si e presin ata që janë marrë me pikturë që të vegjël, ata që janë, le të themi, në këtë art janë shumë klasik të bërit art. Si të presin ty? Si në çdo fush kam persona që më duan, kam dhe persona të cilët nuk e se. Janë skeptik. Më kanë qejf. Sa bukur që ta? Nuk është më kanë qejf. Me gjitha të, pjesa me madhe, unë mendoj se deri diku studimet të penalizojnë gjithësi si se të orientojnë dhe të kufizojnë. Gjithmonë ti do ecësh me ato hapat e atyri që ke mësuar dhe sigurisht në Shqipëri janë pak me nocionet e të shkuarës. Po që më kam pranuar dhe kam inspiruar shumë piktor, madje kam marrë edhe komente dhe mesazhe të cilat më kanë ngrohur dhe jam ndjerë shumë mirë, por që ka pas dhe nga ata që nuk arrin ta kuptojnë, megjithatë arti është subjektiv dhe shumë do vinë tek unë, shumë do shkojnë tek piktorë të tjerë dhe midis nesh nuk ka konkurencë, mendoj. Në art nuk ka konkurencë. Shtëpia jote si është? Është mbushur me piktura? Plot me piktura, po. Nuk ka asnjë pjesë pa pikturë. Madje i kam dhe të mbive donsura, sepse janë të më dha. Nuk ke nevoj të shpjotë zyrin, Stella? Kam shumë nevoj. Më ndodhi që kam qenë te një kliente. Pra të duhet një shpi tjetër, të duhet dy shpi. Po, duhet dy shpi. Po e mendoj që të kem një pjesë vetëm për piktura dhe shpinë time ta kem bosh. Pa zgjë. Ta kem këshu të bardë si keni ju studion. Kam shkuar të një kliente, jo më larkë se para 3 ditës, dhe kam parë një veprën time, sepse i qova një përës si tjetër, dhe kam parë veprën time pas 3 muajsh. Më zhdukur ashtë bugur, dhe thjesht por ja po e shikoja, dhe po thoja, okej, në fillim, mua më lodhet syri, sepse unë punoj me to, punoj një kote gjatë. Sigurisht. Dhe vi një moment që lodhesh nga ngjyrat, madje unë të më shikosh në përditshmëri vishem me gjyra pa ngjyra, sepse lodhem nga duke parë gjithë kohës, dua vetëm që të kemë ngjyra neutrale. Dhe normalisht janë goxha të bukura kur i shikon në shtëpitë e tyre, në atë interiorin që ju përshtatet, por ja po e shikoja të pasjush, në shtëpinë time duket një rrëmuje e madhe. Ndërkohë që aty në atë faqen e bardhë me ndriçimin e duhur është tjetër gjë. Sigurisht.
Dhe kam përshtypjen se kjo do të jetë studio më e bukur që ti do të shkosh ndonjëherë sepse është një studio e bardhë. Dhe që dhe këto pastaj gjejnë tamam, japin tamam atë që duhet japin. A ku erdhi këtu Stella? A nuk ndjeve sikur ka nevojë kjo studio? Për një dorë. Po po shihin gjërat minimaliste, si të thash, këto gjëra më pëlqejnë dhe madje po shikoja këto koltuk nuk i kisha parë kaq mirë, po që përshtaten pikturat me ngjyra. Jo, po mendoj se Stella sa do vinte do i futej në dorë gjithsej. Realisht i mora ato, por nëse s'e bëj dot dush, nuk kam se si shkoj në shtëpi. Patjetër, patjetër. Edhe ne nuk duam që të rrimë çikete, kështu që e lam, sigurisht kemi video që do i shohim, edhe nëse ne kemi parë në kohë që ne kemi qenë duke folur bashkë me njëri tjetrin. Mirë shumë, Stella, folëm për këtë pikturën, ishte universi yt. Edhe flasim për këto dy pikturat e tjera, se jam kodi sollën. Flasim pak për atë se në ngjyra. E lam në jam. Të gjesh paqen në ngjyrë. Ka komplet karakter tjetër apo më duket mua? Është më vjeshtore, më intime. Gjithë secili, çdo pikturë ka dhe titullin e vet, jo më kot, dhe jo të gjitha janë me të njëjtën tematik. Kjo është më tepër të gjesh paqen në ngjyrë, e kam titulluar. Dhe prandaj jam munduar që ngjyrat mos jenë shumë të forta, por të jenë të alternuara dhe të jenë shumë në harmoni me njëra tjetrën dhe jo që të lodhin syrin. Një ngjyra që të bën mirë, dhe nëse ti e ke për një kohë të gjatë, mos të të lodhin syrin duke i parë të përditshmëri dhe të duash ta ndrosh, ta heqësh. Kam përshtypjen se a do një shtëpi më shumë e drurme, me një ambient që më të ngrohtë. Jo, mund të përshtaten. Të paktën pikturat e mia, jo se janë të mia, përshtaten kudo me të gjitha llojet e interierit, vetëm varet pastaj nëse duan të vendosin kornizën ose jo. Ajo pastaj mund t'ia ndryshoj pak tematikën disi, se nëse i vendoset diçka klasike apo me dru, si thua ti, do vende për një shtëpi me dru. Dhe pse nuk na e zbukuron qytetin? Ka piktur të tjerë që merren atë. Gjithë tani të futem tek kësaj pjese un pastaj. Stella, dëgjosh pikturën për të cilën jam më shumë krenare nga të gjitha. Ka një? Po, është një pikturë të cilën un nuk e se kam në shitje. Plagët quhet, është me litar, është lidhur me litar. Dhe është bërë në një periudhë të jetës time që s'ka qenë fort e mirë. Por që ajo është piktura ime e preferuar. Ajo është disi materika, sepse kam futur dhe material tjetër litarin. Është e grisur të laju dhe është futur dhe litari, ku qarjet personifikojnë atë dritën që hyn dhe shpresën, t'japin shpresën. Oh. Oh. Sigurisht që po pikturë që nuk shiten, pa. Për një piktore. Ideja është këtu, sa shumë thonë që je komercial, si je komercial, të gjyra nuk janë të ndara me thikë. Sigurisht. Pa tjetër që zdo piktor ka piktura që nuk i shet, ka piktura të cilat i bën për qefin e vetë, ashtu si dhe më ndodhe mua, por le të themi atë që është, në momentin që mua më vi një klient, unë mund të qëndroj dhe 2 orë dhe 3 orë duke folë me të, për të kuptuar se çfarë do, për të kuptuar ngjyrat që do. Ndonjëherë mua më kanë sugjeruar që të punoj me ngjyrat të cilat unë si konceptoja do t'i vendosja bashk dhe ka dalë një kryevepër. Kështu që këtë gjë i pranon, i pranoj. Dhe unë këtë gjë po tentoj të bëj, si të thash, dua art interaktiv. Nuk më pëlqen të them që unë jam artistja, unë e di, jo. Po mirë, po një gjë tjetër kam përshtypjen se e merr në konsiderat kur ke përballë klientin, për shembull, kjo është një copë zjetë e jotja, çdo pikturë është një copë zjetë e jotja. Kur shih një klient që le të themi nuk është ndër më të mençurit, ndër më të hishmit, ndër le të themi që është pak mediokër. Le të themi, le të themi, wow, si më lexove. Është pak mediokër. Ja sheta të pikturë nuk të vjen keq për atë copë zjetë që shndron në shtëpinë e këtij mediokër. Jo, përderisa ky person do ta ketë atë vepër në shtëpi. Mua nuk më vjen askush të thotë, nuk më pëlqen po e marr. E pëlqen që e merr. Pastaj, unë nuk e se njihem aq shumë me persona se si janë mediokër apo jo. Ato janë thjesht klientë. Karakterialisht klientët i studios. Jo, varet, ka klientë të cilët, si të thash, jo, unë vendos se çfarë ngjyra do përdor, apo më tregojnë ambientin. Gjithsesi nuk më impostojnë iden, thjesht më thon, Stella, do doja që të kisha këtë ngjyrë dhe këtë ngjyrë. Nuk e di vjen apo jo, por unë do kisha shumë dëshirë që të kisha. Unë e provoj. Në shtëpinë. Edhe unë në fund të fundit. Në shtëpinë kujt do doje që të varej piktura jote? Një personazh publik. Personazh publik, unë faktikisht të jemi sinqertë, doja patjetër që ta kishte Edi Rama një pikturën time dhe di pse? Sepse mënyra se si unë guxoj me ngjyrat, plus jemi nga e njëjti fshat, punoj, kështu që. Që është? Të punoj, po. Dhe duke parë për masat që punon ai dhe për masat që punoj unë, do doja shumë që të kishte një gjë që është ndryshe nga e veta, sepse ka për masat vogla. Përpara se të falenderojmë shumë Stella që ishe sot me ne dhe që unë kënaqem pafund kur flas me njerëz që janë avangard dhe janë tjetër gjë nga e zakonshmja dhe ti je edhe mua vjen mirë që ti pranove të bish në studion tonë. Folim pak më parë për mediokritet, por kam përshtypjen që nuk ka njerëz mediokër që kërkojnë piktura, sepse piktura ua, sa të shumica kam përshtypjen sepse e disi më shkruar kjo ide që përgjithsisht njerëzit që dhe temi ka një kulturë ose të vonuar në mënyrën se si ja kanë ushqyer vetes ose nuk kanë fare,
Tentojnë gjithmonë këto gjërat e thjeshta, piktura, se njerëzit me kulturë marrin piktura, të bëjnë një bibliotekë, se njerëzit me kulturë kanë një bibliotekë. Nëse i futemi kësaj teme, kemi shumë lloj klientësh, edhe ndahen ke klientët ditur, ke klientë social, ka shumë klientë të më fal, të cilët thonë që unë dua këtë pikturë pasi e ka varë në mur filan person nga të piktore. E kështu ndodh edhe me veshjet, kështu ndodh në përditshmëri. Ky është realiteti tashmë, ne s'mund të ndryshojmë realitetin. Stella po ka ardhur një herë pyetje fundit, të kemi shumë kohë. Të vi për shkakun dikush e thotë dua të më bësh këtë pikturë, më bësh fik siç është kjo pikturë, më bësh ti. Ka ndodhur? Jo, më ka ndodhur, por kam thënë që nuk bëri prodhime. Okej. Nëse dëshiron të zgjedhësh nga pikturat që unë kam aty. Super. Dua një Gustav Klimt te shtëpia ime. Unë dua të treja këto. Të treja këto i dua në shtëpinë time, por në fakt s'kam vend për momentin, por kur të marrësh shtëpi shumë të madhe, do vi se ty direkt. Stella, falenderoj shumë që ishe sot me ne, edhe jam i bindur që do të takojmë sërish, sepse normalisht për interiorët nuk do përfundoj, të paktën për një kohë gjatë kam përshtypjen se je kreative edhe gjithkohës në avans. Kështu që falenderoj shumë që ishe sot me ne. Edhe është shumë e rëndësishme për ta përmendur gjithashtu që në ato lajme që lexojmë vërdall nëpër Instagram, ato selfie, ato buzët e fryra, ka dhe art vërdall. Faleminderit Stella. Faleminderit. Shkupu dhe një kështu nga Pop Culture, dhe rikëtemi në studio.